Ne e kemi tejkalu. S'është e vërtetë. Pajisjet e ronda nuk janë kalkulu hiq. Prezentimin e tillë, 5%, qysh s'e kom pas, unë e kom koordinu nivel të vendit. Po mos ma përmend tash Amerikën, sepse jo, po ta përmeni, jo, jo, atëherë përmend Amerikën. Jo, hiç s'po zina ngusht. E para që po du të them është me një replikë kisha me kolegën tu zonjën Besa, tha buxheti është rrit, është trefishu sepse i referohet plani gjithëpërfshirës tranzicionit. Unë po du t'i them që plani gjithëpërfshirës i tranzicionit e ka parapa që çdo 10, domethënë në 10 vjeçarin, çdo vit të shtohet nga 5 milion euro. Domethënë ka qenë plan, jo real, plan i pazbatueshëm në kuptimin e arritjes kapaciteteve, për shkak se nëse i referohemi atij plani, pra parashihet që vetë në 2027-2028 ta ketë buxhetin më të madhin ushtria 110 milion euro. Faleminderit, koha. Dhe kjo nuk qëndron, domethënë, ne e kemi tejkalu. S'është e vërtetë. 5% që ka qenë veç për me mirëmbajt ushtrinë të cilën e kemi pas atëherë, domethënë pa u transformu fare. Ndërsa, për shembull, regjim Garda Kombëtare nuk është kalkulu hiç. Pajisjet e ronda nuk janë kalkulu hiç. Regjimenti i helikopterëve, ku ende nuk e dim sakt, a do të marrim Black Hawk, a Lakota, se duhet edhe me vlerësu cili ka kosto operacionale ma të favorshme për Kosovën, as ajo s'ka qenë e kostume, kështu që nuk është e vërtet, ajo 5% ka qenë sepse e di se e kom draftu vet me dur të mia Jo, nuk e prezentimin e tillë, 5%, qysh s'e kom pas, unë e kom koordinu nivel të vendit, qysh s'e kom pas, 5% ka qenë vetëm për mirëmbajtjen Jo, nuk është e e misionit që ne e kemi pas deri në transformim. S'është e vërtetë. Është e vërtetë, mujmë mi marrë dokumentet me shiku. Ai dokument ekziston, dokument zyrtar është, i cili e ka parapo gabimisht, gabimisht, domethënë, çdo një vit shtohen nga 5 milion euro, 5 milion, domethënë. Jo ma shumë. Atëherë tregon pra ku është kostoja e pajisjeve të ronda, po ku është jo, kostoja e jo fazës tretë, ku është kostoja e regjimentit, që unë po tregoj, nuk janë konë të kostume, pjesë shumë do. Jo, se kemi hartu, apo thu që ekipin që ka dërgu Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë dërgu me na ndihmu me kostu, e kanë kostu gabimisht. Mos ma përmend tash Amerikën, sepse jo, po ta përmeni, është, atëherë përmend Amerikën. Jo, hiç s'po zina ngusht, më fal. Ushtrinë e kemi ndërtu bashk me DIRI-n. Defense Institute Reform Initiative që ta kanë çu ekipin e specializum, planifikimin, jo, planifikimin financiar, për, planifikimin financiar për ushtri e kemi bo bashkë me Amerikanët, në qeveri e kemi çu veç për miratim.